Kryetari socialisti i bashkisë së Malakastrës, Qirimi Ismaila, i ka qeni dënuar me tre vjetë heqë lirie, fakt që ja ka fshirë Komisioni Cëndror të Zgjedeve në formularin e dekriminalizimit. Prokuroria e përgjithshme ka faktuar akuzat e partiz demokratike, e cila dy vite më par e akuzoj kërë i bashkjakun e Malakastrës, si të dënuar për rahje në shtetin grek, akuzat që më hua nga kuj fundit. Shkollë, asë një rast dhe të, absolutisht. Pas i etoj për më shumë se një vitë rastin e Ismailaj, Prokuroria e ka për cilë Komisionit Qëndror të Zgjedeve, shkresën ku rezulton se Krye Bashkjako i Malakastrës, rezulton i dënuar me tre vite burg në munges për veprën penalet të konfliktit e përleshjes. Do tjetë Komisioni Qëndror i Zgjedeve që do të shpalë vendimin për të hequr mandatin Ismailaj. Partia Demokratike në reagimin e saj zyrtar e cilësoj një lajmë të mirë për fundimet e Prokurorisë të përgjithshme. Sekretari përgjithshme i Partisë Demokratike, tha se qërimi Ismaila është produkt i politikës e diramës, njësoj si mbi njëzet kriminel të tjerë, që a i futi në parlament, i emëroj në bashki dhe vazhton me ta bashkë qeverisjen. Krye i Malakastrës si Ismailaj është krye i tret që bie në rjetën e dekriminalizimit, pas valdrim Pietrit në shkoder dhe agim kajmakut në vorë, por në total janë gjasht bashkit që në kryet të tyre nuk kanë një kryetar. Pas dorheqës të kryet bashkjakve, pa është edhe bashkia e Durësit dhe jo e Dibrës. Edhe në zyrën e kreut të bashkisë Rogozhinës, mungon qytetarë i parë, i cili ndëroj jetë në shkur të vitit 2020. Vendimi i prokurorisë për Qerim Ismailajn vjen një javë për para se gjukata kushtetuese të shprehet në lidhe me padine krej bashkjake së shkodrës Voltana Ademi, sa i takon për regullësive të zgjedeve vendore të 30 qërëshorit 2019, në të cilat opozita nuk mori pjesë.